Mirë ditë, ju përshëndes publiku i nderuar Miniri sot është me bicikla. Edhe rrugët nuk po i pëlqejnë e mora udhë përpara. Pra, ka pasur se disa lutje që kanë ardhur në lutje tonë. Lutja që ka qenë t'i kthej komunat baci Minera, po. Kupton, mos më pengoni vetë pak, kupton që to. I kërkojnë komunat. O që, që kam kanë kërku? Përpos komunat që më kanë kërku atë rritë, më kanë kërku bicikletën. Mm? Komunat ja u kthej, po bicikletën jo vëlla. Komunat ja u kthej një ditë, ama bicikletat, jo, kënë është, nuk është e ime, e kam, e kam kujtim, dhe kam për pak kohë që jam këtu në Kosovë, do të hecim bicikletën. Bicikleta. Pra mollat kam eqin në baqe time vjedhi prap. Mm? E ma, ma, kja e mirë shumë. E mora që të mollë e vjedhë, kja. Më të nasa. Fillon që dita shjaj. Po, dhe me bicikletë. Ta shira pa e të na pra, na pëlira. Ka që vëndë bicikleta, që. Brava. Dhe me thëmë s'kam kam më këmë bicikletë. A, ta sheh të lopë. A, kështë e lopa. I ke lopa, bicikletë. E vazhdon Bicikletë. Hajde në valë. Kes po të kajtë. Jam lodh pak, a, tash po pushoj për zbres për biciklës, ha. Hmm? Ha. A, u lodha pak. Qa t'i baj? Hmm? Të ndale pak. Pra mrekullia e natyrës dhe vjeshta. E që që? Kjo është mrekullia e natyrës dhe vjeshta, po? Të shohim. Ta mrekullia e pa përshkrua. Hmm. Vazhdon Vaci Mine me bicikletë. Vaci Mine ka qenë edhe në gara me ty të ri me bicikleta, po? Në MLA. Të ishe shumë të mirë dhe kanë heqë shumë mirë kodrës përpjeta. Hmm. Dhe e kanë tregua rrugën Bacit Mine se si me shku të shkolla. Pe MLA të shkolla e leze. Hmm. Ha. Ha. Nalë Baci Mine. Këtu janë vendet e filmeve të Hollywoodit, ku kam premtuar Baci Mine që një ditë do të bëhet publike. Kush është Baci Mine? Dhe vërtet që do të krijohet filmat e ri të Firajës me temë Hollywoodin në Firaj. Hollywoodin në Firaj dhe arena e sportit të shkolla do të jenë reale dhe do të jenë vazhdimësi e punës tonë. Mm. Po vëlla, po sa do të tash. Ka shumë kohë dhe pak momentin të kujdeset Baci Mine për bukurinë e tij. Baci Mine vërtet është njeri i egër, si Tarzan, ja. Mirë po Tarzanët në filmat që xhiruar, nuk o xhiruar si egër, si rum i ndreqët, domethënë, që mbetet edhe në, edhe në pyetjet e Hollywoodi, gënjeu Hollywoodi, hmm? A gënjen Hollywoodi? Mendoj se edhe Hollywoodi ka në disa raste të vi që të tija që ka gënjyer, apo ku jemi te Tarzani? Hmm? Edhe Baci Mine ka gënjyer, po jo aq shumë. E kam problem. E kam problem me bicikletë, bërë. E me bicikletë, Baci Mine heqi qetë, qa. Ja, e kam me mbajt vetë. Po, i kam që më timi ri të rive, që do të vazhdojnë, nuk jam këtu të incizojnë Baca Emine. Baca Emine ka dhe disa vrejtje që ka pas, ka disa punime që ka incizuar Lisi që nuk janë bërë publike. Publike nuk janë bërë se s'kam pas kohë. Hmm. Pra ata ju përshëndes. Me bicikleta. Edhe kjo është e mundur. Me bicikletë livadhe. Hmm. Hajtë, kaloni mirë. Ju që keni përcjellë Bacë Emine, dini shumë mirë se cilat janë mesazhet e Bacë Emine, si në Kosovë, si në Gjermani, ashtu të tjera. E dini edhe një tjetër, grupet e Bacit mirë që në grupet e Hanan Facit, që ka dikun përmi 30.000 anëtarë, pranohen dhe nga Kosova. Hmm, nuk e dini ju. Megjithatë kritikat dhe vazhdimet debate kanë filluar të hapen. Dhe këtë e dini shumë mirë tash, që është reale, Miniri ka dhe zyrën e tij. Ku është zyra aty? Zyra aty shumë e thjeshtë është, është në restorant Firaja. Atë ka qetësinë Baca Emine kur mund vjen të të flas live me ju, ju lutem. Nuk kam mundësi të gjithëve t'ju jap komente. Komentet dhe përleshjet e juaja të keni me vetin. Ju që po vretni dhe mendoni të vretni idenë dhe mendimet e gjeneratës së re. Me dhimbja, kaloni bukur.